Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Brenda disa javësh Komisioni Evropian mund të heqë masat ndaj Kosovës. Drejtori për zgjerimin Jan Koopman bëri të ditur se së bashku me pjesën e masave janë liruar mbi 400 milion euro fonde për Kosovën. Aktualisht sipas tij po punohet në fazën e programimit dhe kontraktimit. Kjo është pak a shumë ajo që ka thënë presidenti jon dhe ajo që po planifikojmë të bëjmë tani, si dhe ajo që në të vërtet po bëjmë në praktik, tha Jan Koopman. Komenti i drejtorit për zgjerimin erdhi në Komitetin për Politikë të Jashtme të Parlamentit Evropian lidhur me planin e rritjes për Ballkanin Perëndimor. Fillon nga zbatimi në Kosovë ligji për të huajt. Zëvendës kryeministri në detyrë i Kosovës Besnik Beslimi ka bërë të ditur se në fazën e parë të zbatimit vizitorët që hyjnë në vend kalimet kufitare do të pajisen me material informues rreth procedurave dhe rregullave specifike dhe kjo periudhë do të zgjasë deri më datën 15 mars. Qeveria e Republikës Kosovës njofton se kjo periudhë duhet të përdoret maksimalisht për të filluar me procesin e integrimit përmbajtësor të sistemit shëndetësor dhe atë të arsimit në të gjithë territorin e vendit, shkruan Besnik Beslimi në rrjetet sociale. Fillon unifikimi i frontit opozitar në Maqedoninë e Veriut, ku vendi qendror i Partisë Demokratike Evropiane shqyrtoi mbrëm ftesën e Bashkimit Demokratik për Integrim, për sa i takon bashkimit të forcave politike në kuadër të një formacioni politik, duke konsideruar momentumin politik si të rëndësishëm sa i takon unifikimit politik sa më të madh të shqiptarëve, si dhe për të artikuluar sa më fuqishëm në kuadër të një zëri politik, sidomos pas kongresit të BDI-s, ndryshimeve të ndodhura dhe rezolutave të sjella, ku vendi qendror i Partisë Demokratike Evropiane vlerëson se duhet të jepet mundësi një bashkimi në kuadër të një partie politike që do të vazhdojë të jetë zëri kryesor i shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, ku vendi qendror autorizoi kryetarin e partisë për të vijuar bisedimet me kryetarin e BDI-s dhe për të gjetur formën dhe modelin më të mirë për përmbylljen e këtij procesi. Ukraina falenderoi Shqipërinë në mbështetjen që ajo i ka dhënë në luftën me Rusinë. Pas takimit me ministrin për ropën dhe punët e jashtme Elisa Spiropali, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky shpreh mirënjohje ndaj Shqipërisë për mbështetjen ndaj vendit të tij që nga fillimi i luftës. Zelensky tha se gjatë takimit kanë diskutuar bashkëpunimin ushtarak përfshirë prodhimin e armatimit të mbrojtjes, integrimin e Ukrainës dhe Shqipërisë në Bashkimin Evropian, një qëllim i përbashkët të dy vendeve, si dhe zhvillimin e nismës lista e kërkesave parsorë për Ukrainën, duke përfshirë mundësinë e pjesëmarrjes së Shqipërisë këtë vit. Ai gjithashtu ka informuar Spiropali mbi përpjekjet diplomatike me partnerët për paqe dhe për forcimin e sanksioneve kundër Federatës Ruse, duke theksuar rëndësinë e sanksioneve për të minuar aftësinë e Rusisë për të vazhduar luftën. Ministri i Jashtme të Shqipërisë Elisa Spiropali zhvilloi dhe një konferencë përbashkët për shtyp me homologun e saj Ukrainës. Mbërrin personeli ushtarak evropian në Groenland. Disa orë pas dështimit të një takimi midis zyrtarëve amerikan, danez dhe të Groenlandës në Washington, Franca, Suedia, Gjermania dhe Norvegjia njoftuan se të dërgojnë personel ushtarak si pjesë e një misioni zbulimi në kryeqytetin e Groenlandës. Ministria e Mbrojtjes e Gjermanisë tha se misioni zbulimit në Groenland nga disa anëtarë europianë të NATO synon të shqyrtojë mundësinë për të siguruar vendin në dritën e kërcënimeve ruse dhe kineze në Arktik. Një ekip zbulimi prej 13 trupash do të vendoset në Nuuk me ftesë të Danimarkës. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.